Specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Devoll bën arrestimin në flagrancë të shtetasit ID 45 vjeç banues në fshatin Grac Devoll, pasi dyshohet se në këtë fshat i ka vjedhur shtetasit YM 58 vjeç. Në mjetin e tij Benz dokumentin e identifikimit, lejen e drejtimit dhe të qarkullimit, një portofol dhe një palçelsa të mjetit. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Korçë për veprën penale vjedhja.